28 nëntori i vitit 1912, apo si quhet me krenari nga çdo shqiptar, dita apo festa e flamurit, ka hyrë në historinë tonë si ngjarja më e madhe, që solli lirinë dhe pavarësinë kombëtare pas një pushtimi 5 shekullor. Pas 500 vjet robërie, 400 betejash, lumejve të gjakut e sakrificave të mëdha, plaku legjendar Ismail Qemari griti në Vlorë flamurin kuqezi, flamurin e Skënderbeut. Për atë ditë dhe flamurin me shkabën dy krenare, janë thurur vargje e këngë, që edhe sot vinë tek ne shumë frymëzuese. Po fillojmë emisionin me një ndër himnet më të bukura. O flamur gjak, o flamur shkab, o vënd të vatër, o nan e bab, lagur me lot, djegur me flag, flamur i kuq, flamur i zi. Flamur që lindë shën Konstantinin, pajton islamin me krishtërimin, çpall midis feve vllazërimin, flamur bujar për njerëzi. Me Skënderben u lavdërove, dhe në furtuni fund mi ushove, me malon prap lart vrapove, ylli pa vdekur për liri, për jetë prije Shqiprin, për lindja shpirtin edhe fuqin, diell për vëllan, yrnek për fqinj, për botën endur e qiell i ri. Duke kujtuar 28 nëntorin, po lexojmë një reportazh të asaj dite historike. Të gjithë delegatët ishin mbledhur në shtëpinë e Xhemil Beut, në një sallon të madh. Ismail Qemali që mori fjalën tha: "Teatr shpëtim s'ka përveç se të ngrejmë flamurin e Shqipërisë dhe të shpallim vetë qëndrimin. Roft Shqipëria jon", thirrën të gjithë. "Roft flamuri i Shqipërisë." Mbi shtëpinë time, tregon më vonë Ismail Qemali, u ngrit flamuri i Skënderbeut, që kishte fjetur i palosur gjatë 425 vjetëve të fundit. Duart e mia dridheshin nga shpresa dhe krenaria, duke vendosur në balkonin e shtëpisë vjetër flamurin e atij heroit pavdekshëm, që po kalonte si një zjarr i shenjtë mbi kokat e asaj popullsie qebroriste, ndërsa kënga e popullit e sjell kështu atë ditë: "Cili jeti more burr, që më vjen nga Shqipëria, Smail Qemali më thon, prapa më vjen historia." E duke kujtuar këtë ditë të madhe të historisë, tër kombi sot përulet para mira e mira martirëve që ranë në fush betejat e lidhjes shqiptare të Prizrenit, në kryengritjet e mëdha që i paraprinë pavarësisë, në luftën e dytë botërore dhe në luftën e fundit në Europë, luftën e lirisë së Kosovës. Viti 1912 e gjeti ndërgjegjen kombëtare shqiptare në kulmet e saj. Tër kombi ishte në këmbë, kushtrimi i vdekjeja liri ushtoi kudo. Në fund të majit dhe gjatë qershorit 1912, kryengritësit shqiptar, të udhëhequr nga Hasan Prishtina, Bajram Curi, Isa Boletini, Idris Seferi, Islam Spahia e të tjerë, zhvilluan luftime dhe korën fitore në gjithë Kosovën, deri në lumë e tetovë. Veprimet fuqishme në shërbim të pavarësisë zhvilluan kryengritësit e trevave të tjera, në Lezhë mirëdit të prirë nga Det Coku e Zef Arabi, në Shqipërinë e Mesme, në ndrejtimin e Abdit Optanit dhe në Shqipërinë e Jugut, u formuan çeta luftarake të udhëhequra nga komandantët e shquar Spiro Bellkameni, Sali Butka, Muharrem Rushiti e të tjerë. Në korik 1912, kryengritja ishte shtrirë pothuajse në të gjitha trevat shqiptare, që nga Mitrovica në veri deri në Çamrin i Jug. "Bini toske, bini geg, si dy rrfe që shkojnë tuj djeg, mbi atë flamur Perëndia, me dorë të vetë, ai e ka shkrue, për shqiptarët do t'jetë Shqipëria, kush na prek ai qoftë mallkue." "Se Zoti vete tha me goj, sa kombe shuen për mbi dhe, por Shqipëria do të rojë, për të luftojmë ne." Një zjarr i shenjtë patriotizmi, shkruan Ismail Qemali në kujtimet e tij, kishte pushtuar qytetin ku kisha lindur, edhe populli me përshëndeste kudo me entuziazëm dhe gëzim. Puna e pare u dheqësit patriot, qysh më 26 nëntor, ishte organizimi i forcave të armatosura. Për këtë qëllim ai ngriti një komision organizues edhe u dërgoi pleqësive të katundeve një qarkore, me anën e cilës porositeshin të mobilizonin njerëzit e aftë për armë edhe timbanin ata nga dishmëri. Ndërkohë, ushtria serbe po përparonte me shpejtësi në tokat shqiptare. Ajo po i afroi Durrësit, Tiranës, Krujës dhe Elbasanit. Rrethet atdhetare të këtyre qyteteve vendosën ta shpallnin sa më parë pavarësinë, për t'i vënë autoritetet ushtarake serbe përpara faktit të kryer.
25 Elbasani shpalli i pari pavarësin. Të nesërmen, ata e shpallën Durrësi e Tirana, dhe më 27 nëntor, Kavaja, Peqini e Lushnja. Për shkak të përparimit të pandalur të ushtrive serbe, gjendja në Shqipëri po bëhej gjithnjë më kritike. Kjo ishte arsyeja që në mbrëmjen e 27 nëntorit, delegatët që ndodheshin në Vlorë, ndonse nuk ishin arritur ende i përfaqësuesit e disa krainave, vendosën të mblidhnin të nesërmen kuvendin kombëtar. Më 28 nëntor 1912 në orën 14 u hap në Vlorë kuvendi kombëtar. Në mbledhjen e parë të kuvendit morën pjesë 37 delegat, të cilët u shtuan gjatë ditëve që pasuan, duke arritur në 63 veta, që përfaqësonin të gjitha viset shqiptare. Pjesa më e madhe e tyre ishin udhëheqës e veprimtar të lëvizjes kombëtare shqiptare. Ngritja e flamurit kombëtar në Vlorë përfaqësonte fitoren e përbashkët të gjitha tredhave shqiptare, prej rrafshit të Dukagjinit në veri e deri në Çamrinë jug, prej brigjeve të Adriatikut e Tionit në Perëndim e deri në fushat e Kosovës, të Tetovës, Pellgun e Shkupit, Luginën e Preshevës e Tkumanovës në lindje. Këto treva, duke marrë pjesë gjallërisht me pushke me penë në lëvizjen për çlirimin kombëtar, vun gur në themelet e pavarësisë shqiptare. Por shumë shpejt ndodhi tragjedia e madhe e kombit ton. Ai u nda përgjysmë. Kosova dhe viset e tjera më të bukura dhe më të pasura, me kontribute të mëdha heroike dhe historike, ranë në nësundimin barbar serb, jugoslave grek, ndërsa pjesa e cunguar e kombit u bë pre e ambicieve dhe sulmeve shoviniste. Duke e ngjitur dekadat e shekullit kaluar, Shqipëria në mbretin Zog pati përparime domethënse që do të ndërpriteshin nga lufta e dytë botërore. Këtë vit ne festojmë edhe 70 vjetorin e luftës nacional shlirimtare, që ka qenë ndër luftrat më të përgjakshme që ka bërë populli shqiptar. Me këtë luftë formacionet partizane dhe ato nacionaliste, të mbështetura nga i gjithë populli, arritën pas shumë betejash legjendare, sakrificash dhe gjakut të qindra martirëve, çlirimin e vendit nga pushtuesit nazifashist. Populli ynë përballoi në këtë luftë me mira ushtar italian e gjerman me armatimet më moderne për kohën. Duke qëndruar plot dinjitet në anën e aleatëve të mëdhenj, populli ynë sakrifikoi rreth 7% popullsisë së tij, pothuajse çdo familje shqiptare, pësoi dëme në njerëz dhe materiale nga pushtuesit e huaj nazifashist. Në shumë fshatra rreth 21% e shtëpive u dogjën, u rënuan urat, fabrikat, punishtet, minjerat, portet, mjetet e ndërlidhjes e të tjera. U dëmtua 1/3 e gjysë gjallë. Në krahasim me popullsinë, Shqipëria radhitet ndër vendet e para që pësoi dëmet më të mëdha. Lufta heroike e popullit të vogël shqiptar ngjalli admirimin e gjithë botës dhe gjeti për krahin e forcave antifashiste, sidomos aleatëve të mëdhenj anglo-amerikan. Përulemi me nderim dhe respekt për të gjithë ata që dhan jetën për çlirimin e vendit nga pushtuesi nazifashist. Vendosja e diktaturës mbi popullin nuk mund të quhet çlirimi i tij. Për 50 vjet diktatura komuniste, me burgosjet, pushkatimet, internimet, superkolektivizimin, varfërinë e mirimin, me luftën e klasave, shkatrimin e fesë dhe shpallin e vendit si ateist, e ktheu Shqipërinë në burgun më të madh të Evropës. Është kjo arsyeja e fortë që populli sot në shtetin demokratik revoltohet dhe nuk mund të pranoj t'i dalë parasysh Hitleri shqiptar, apo të kujtohet ajo kohë të mershme. Gjatë regjimit komunist në Shqipëri, një ndër më të përgjakurit në Europë, i krahasuar me krimet naziste, janë ekzekutuar 5037 burra dhe 450 gra. Janë këto disa të dhëna për genocidin komunist në Shqipëri. Janë burgosur për motive politike me 28.000 burra dhe rreth 8.000 gra. Kanë vdekur në hetusi mbi 1.000 burra e gra, kanë humbur aftësinë mendore mbi 400 burra e gra, janë internuar në kampet e përqendrimit të çfarosjes mbi 50.000 burra dhe 11.000 gra, kanë vdekur në internim 7.022 vet, shumica fëmijë. Ditën e pavarësisë që prej vitit 1999, shqiptarët e festojnë në rrafsh kombëtar, madje kudo ku ka shqiptar në botë, pasi edhe Kosova është e lirë. Mesazhi Bacu krye për cilet në zemrat dhe brezat e shqiptarve, si një amaneti kryer i heroit Adem Jashari, dhe i mira martirve të tjerë
që derdhen gjakun në fush betejat e Kosovës. Bac u kry, u deshën shumë dëshmor, u desh të derdhej shumë gjak, u desh të rridhnin shumë lot, u desh që shumë nënave të shkule zemra vendit, u desh që shumë grave të ftoj shtrati, u desh që shumë fëmi të mbeteshin jetim, u deshën aq shumë, sa lapsi në guxon të shkruaj edhe njerë. U kaluan shumë sfida, deri sa erdi qasti i shumë pritur. Për të artë e pavarësia e Kosovës, tek njëja e saj nga 108 shtete në botë, u desh ajo qëndres e luftë legendare e viteve 1998-99, u desh ndërhyrja e fuqishme e NATO-s, së cilës kombi ynë i është për jetë mirënjohës. Krenaria e shqiptarëve është në kulmin e saj,